Vodafone, ndër shoqëritë e telekomunikacionit më të mëdha në botë, kremton këtë fillim vitit të ri 30 vjetorin e telefonatës së parë me celular. Michael Harrison, biri ish presidentit të Vodafone, ka qenë i pari që ka testuar sistemin duke marrë në telefon baban e tij në mesnatën e datës 1 janar 1985, duke bërë Vodafone-in shoqërinë vetme me rrjet celular në Mbretërinë e Bashkuar. 30 vjet më pas, teknologjia e Vodafone ka një rol parësor në jetën e më shumë se 400 milion njerëzve, ofron shërbimin celular në 26 shtete dhe shërbimin e internetit me brezë gjerë në 17 shtete. Në Shqipëri, kompania telefonisë celulare u prezantua për herë të parë në gusht të vitit 2001 dhe numëron mbi 2 milion konsumator, si edhe një gamë të gjerë produktesh dhe shërbimesh. The future is in both your hands.